pjesën e fundit të emisionit Një kafe me mamën, ishim bashkë me Vetonin, me Taulantin, me Laurën, me Kanitën, me Macchiato Band, dhe ndërsa për fund e kemi lënë bashkëpunëtorin e Macchiato Bandve, ose ju shumë më mirë e njihni si një këngëtar i cili këndon live super, këndon në për shumë bramje, në për dasma, vetëm për disponimin tuaj, a e din sa shumë të dua. Lavino Tregja. Ua e di sa shumë dhe dua, ua e di, ua e di. Pa tjetë nuk e dua, a e di, ua e di. Ua e di sa shumë të dua, a e di. Jetën time. Da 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 da, bota ime je. Ke voglusha ime, të kam me sime. Da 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 da, bota ime je. Ke voglusha ime, të kam me sime. Kënaqe. Mirë se erdhe. Si je? Mua, si kalon? A je mirë? Shumë mirë. A u lodhe pak? Edhe pse ti shkon, s'mundem të urrej.
A këndon tërkohës, Lavina? Edhe se ti vret shpina su ta kthej. Lavina, tërkohës këndon, a? Po, po. Kënaqesh me muzikë? Kënaqesh tu këndu? Sigurisht që po. Ke një zë shumë të bukur. Kjo është dhuntia e Zotit. Dhuntia e Zotit. Po. Nuk ta ka trashëgu dikush? Po, Stër Gjyshi, Bab Gjyshi, edhe babi. Edhe Gjyshi, Stër Gjyshi, edhe baba. Po, nana? Pak, edhe nga dalj, po. Nga dalj, a? Lepinat, për momentin jeton në Zvicër apo ku gjindesh? Tash, mësë kone fundit jam shumë në Shqipëri dhe në Kosovë. Më shumë në Shqipëri dhe Kosovë. Po aktualisht nuk jeton në Zvicër, apo vetëm për programi edhe për punje atje? Po, vetëm vikende do të thotë edhe familje. Vetëm vikende, po pse ke numrin e Zvicrës në Viber? Unë punon kam hozë, do të thotë e din të gjithë pasi gati mbi 12 vite kam këtë numër në Zvicrës, dhe për shkak të angazhimit tim që njerëzit më kërkojnë në këtë numër dhe nuk guxoj të ndrojnë. Nuk ke tu standard në kështu në Zvicër? S'ke qenë kështu përkohësisht jetojsh me vite apo? Jo. Jo, jo, unë kam, do të thotë, kam pasaportën zisran, do të thotë, jetoj. Faktikisht desha të them. Do të thotë, jo, jam gati procedurën, do gati me marr pasaportën, ende nuk e kam tamam. Po më shumë thon. Jam atje me familje, po kohën e fundit jam me familje. Ja, desha të them, jam me familje. Me mamin, me gjithë. Me kretjen atje. Ke lancu dy videoklipe, ashtu, njëra pas tjetrës. Do të thotë, para 3 javë kam lancuar me Anjeza Brankën, po? Kurse ka gati 14 ditë, ose 2 javë, them, me Donjetën Kosumi Kalashi. Po. Me Kalashi. Po. Po më thuj se ke pat shumë klikime për 13 ditë, sa kanë qenë 1 milion e... Momentarisht më duke që janë 1 milion 300.000 o 400.000, ashtu të thujem drejtë, a i ke ble klikimet? Aty, a disi them, kjo ka rëndësi shumë e male të flitet realiteti. Njerëzit thonë, "Ua, ka bo shumë ai filani fisteki." Unë që a i bëjë, do të nuk janë kineze ato shikime. Kur popullit këndon gjithë këngën, kjo ka, do të aty, ajo nuk ka lidhje me blerë. Se në kohë të fundit janë shumë aktual blerëja, po vjedhja, si të tenë. Nuk di që ajo në tonë, po të gjëmë bas televizionit, por edhe shumë jam kureshtar me ditë, se, po unë një sendit ditë që albumet e mija... Apo do më të shtu në klipi? Një sendit që kur del një videoklipi im, unë sponsoroj shumë, do më të bëj marketing në fanpage-ën time, që është oficial dhe verifiku me Labino Tregja, aty është doherë i fusi gati 1.000 ose 2.000 euro, më të më brenda 24 euro. Po ku i merë gjitha të pare, Labino? Po i fitoj më rëtër më... 1.000 euro fut për Facebooket, unë asë 2 euro të ku fut. Jo, i fusi, pasi brenda 24 euro ajo mund të bët share, ose shpërdarje, ose në frangisht partaje, a kupton? Share? Ose partaje, frangisht. Dhe ajo do të të partazhohet bi... Like, a e vonë like? Jo, ta shukon e fundit jo se... Ashtë ta materisën paka e të përsh vetës like, po... Ashtë pas e dhe... Po tjerve ju vonë like? Pa tjetër. Unë jam shumë... Mu kur s'ma ke po valas një like? Së është e vërtet, se nuk kam... Nuk kam, do të të... Së më ke friends? Kjo ka rëndësit. Së më ke shok? Por, zhdo kanë nge bukur, unë e kam postuar pa e pasur... Pa e njovë të njeri, unë... Dhe kam postuar në fanpage-ën time, pasi nëse dishkam përqet dhe postoj pa tjetër, pa dishim. Labino, të më thuj, se sa është e vështirë të depërtosh në tregun e muzikës shqiptarë? Po, është aqë vështirë, pasi sot nuk dëgjohet kanga dhe nuk shikohet kanga, dhe unë si më njofi më herët... Shikohet kanga, nuk dëgjohet, se shikohet. Nga bova. Po ti ke provu, paka se ke marrë dhatë që të shikohet. Apo ke bëjt një kombinim, edhe ta shikojnë edhe ta dëgjën. Unë kam zëtë mirë, këndi kesh frizu Kalashin ta shikojnë, më shumë. Unë kam bërë, në karjerën ti me kam bërë shumë bashkëmonime, kam bërë me SPTP-en. Pa. Kam Shqipe Elbasani, do të të dhe Shkodrë. Po nuk i ke pat 1.000.000 klikime, e? Jo, asë 100.000. Asë 100.000. Po, do të të por ata e kanë dëgjuar ato kënga që e kanë bërë me SPTP-en, kanë dëgjuar të aman njërës begetri, njërës të vjetër, që e dëgjojnë dhe e kuptojnë kënga të Shqipe. E desha të të më shumë të knaqë të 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 ndëgjojnë njërës begri, si thaj vetë, apo 1.000.000 që nuk i din se... Fanzët e mi kanë gjitha fanzët, nuk tham fanzët duhet të kjetë vetëm zoti, po dëgjuës të kënga vëtë mija, që i kam unë ata, dhe të që më thëftojmë në darsa, mose në brëmi, ata kanë pare shumë. A këta që këdoj një popë, nuk kanë aspet e ceti në gjepë, unë me dojështë. Dhe nuk i dua ato fanzët, dhe të t'i kemë. T'i kemë pasi ato janë fanzët që shahën shumë. Unë jam një njeri që nuk kam dëshirë me më shaj dikush, nuk kam dëshirë që unë kam bërë këngë edhe me një vlaun tim, që i du mësë shumë t'i njetë, është stresi, Arkimet Lushaj, dhe aji bashkëpunon me vlaun tim Lonin, po fanzët e stresit i dua shumë, po ata shumë shahën edhe nuk është përdiqme unë të dëgjohet. Stresi shahën t'i Kalashin e nëzjerë. Shikua dhe për Kala, dëgjohet, të them të drejten, duat t'jem shumë realista në këtë pikë,
Unë do një jetën kusume një njofin nga vitet 14 kur ka pas ajo, kur ka kënu në kësa kënë kur, kur ka vazhuar në lokal, do të të në Ferizaj aty dhe e kam njoftu. Gjithmonë më ka respektu dhe unë i kam respektuar atë. Unë mund të them lirisht, e kam dërguar këngën do njetës, ka lashit, e kam dërguar këngën një muj ma heret. Kënga është filluar nga Flori dhe Envir Gonxhi, po tani ata e ndarë në studio dhe e ka përfunduar e rringon që këngar. Dhe unë të them, sincerisht, duhet flasë profesionalisht. Kalashin në këtë këngë, dash publiku, keqë kuptojnë, po duhet t'lien realist. Ka kënduar, do është a 80% më mirë se gjithë e sërada. Në këtë këngë? Ajo ka kënduar shumë bukur. Asë kur farë distanim nuk ka. Tjemi të qarë. Nuk tjemi të qarë, do të tjemi realisht. O është ta Jo, unë nuk flasë dhe të të që unë... Kalashi mund tjetë një valtare dhe një kërsiptare shumë e mi. Ama ty ka kënduar mirë. Nuk ka distanuar. Nuk ka distanuar. Studio, kush distanon, ka zonë ti mu? Unë kam distanuar. Ke distanun studio? Ka kam distanuar, jam këthuja, petë, kam... E po, për që të thëmë, këpëshijet ati? Po, vetëm këtu, në këtë këngë nuk ka kufa distanimi. A të të ka... Edhe unë kam qenë shumë në thojza, mund të themë Kanga mund dëgjohet, mund shikohet, nga gjithë, nga familjarët, nuk ka diçka cola kamë, do të cola ku të rihun. Unë, vështë, kom qip faktët nga së mëjë dhe të të mështoj se është tipje dhe natyra ime, se s'kam kunder asgjë. Dhe që tu shumë ty. Në unë e ti, në një femi shumë para kohë. Edhe menagjohme nga një jeti menagjer. Kush më cejnë menagjer? Me Avnina? Ja, me Avnina, se kom menagjer, mo. Aveni, shduku. Gjali mira, e duhe shumë. Puthje për Avniun, e kom shumë gjan, e kom shumë zemër, e ka qenë pjesë emisionit një kafe me mamën. Duhet t'jem realist. Duhem me Kalashin, që ka anaj sen? Duhet t'jem realist që Kalashin nuk më ka lutë mu me bokong, por unë e kom lutur atë. A ka anaj sen mes ju e dyve? Jo, jo, zhja, e ka frajerën e vetë dhe kur ka frajerën e vetë dhe... Shtash, kur del në vinotit dhe janë me i frajerët? Prej 14 vite do të të është me atë dhe ajo kur unë për mu është një personaj shumë i mirë, nuk kam kur fa probleme, respekt maksimalisht për atë. A shfrizove Kalashin, po të atëm truq, për klikime? Ajo është e vërtet. Se tolim e një gjëmë në mund tëmë. Ajo është e vërtet, po unë e kam menduar... Ajo, bëni pujnë për media në për portale. Unë e kam menduar... Shtash flasim sincerisht. Po, unë e kam menduar që nuk do të mund të këndon këtë kongën, po jam... Aty prezent, kur ka kënduar ajo të studio, më besoni që më ka befasu këndimi saj. Ase ajo është pa ushala, edhe ka kënduar bukur. Vetëm dy erë, dhe më thënë 5 minuta ka gjatë këndimi saj, dhe ka dalë bukur. Qaq, s'ka distanim, ka kënduar vjër, qaq, sa ka mundësi, dhe vjën jam stërk naqur. Dhe të të ka 14 ditë që ka dalë klipi, 1 milion e 400.000 shikime, kjo është mërkulli. Mërkulli, vëgalashi. Edhe pak, edhe duke falendurar edhe të apoj pak si reklam, edhe arkivën Shqip që ne promovon shumë. Pa tjetër që dhe ta përshëndesim dhe dhe dërgujmë puthje për arkivën se para do ditve më zorën në përlajme, se si kurse kush është që a plat zemrën në Bigut, këshu që... Une, mërë, unë jam dashuru motë i Bigut, po... Po, hante, lavinot, mos e thuj. Po, une, sa nëzirë një foto me një mashkull, këshu që unë i kom botë deri shtash 37 frera, apo 37 burra, se të një foto nëzirë i me mashkull, mon nuk publikoj me femna. A kur publikoj me femna, kanë me nëzirë lesbike. Po, nëzirë një marës marketingo, s'ka lidhës. Kjo ka rëndësi, do të të njerëzit për të keqë që për të mirë në të flasin. Po, normalisht që të flasin... Unë e kam bërë këngët që të themë, edhe mi Mirje Brahën, kam bërë me Leonin, kam bërë me Ismet Pejen, kam bërë me Makjato Ben, sigurisht, me Zanfinën, ka qenë kënga shumë i bukur, po Zanfina Ismailin, po s'pata mundësi me shku klip sa interesant, s'pata mundësi me shku klip se kisha darës ma ditë edhe natën, dhe s'kisha mundësi, prit një ditë, prit dy ditë, Zanfina o nërvozu, si është ajo, dhe të të si është personaliteti saj, Mona, kam kënaqë si ta përshëndesin nga zemra, edhe menagjerin një ashtu dhe të shumë biti shqiptarjet mirin, që tha, diqka, stop mose, zdona me të prit, dona me qitë pa ty. Klipin, tani... Pa Zanfina ndoli klipi? Pa mu, pa mu. A pa ty, Zanfina si ndoli klipi? Po, emri më është aty, zëri më është aty, bukuria... Po, ku e konë ti? Ti tu pritu, tu fletë? Jo, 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 as pak, po, s'kisha mundësi, kisha darës ma shumë. Duke falin duruar këtë publik. A për Kalashin Kiko, për Zanfinën s'Kiko, a? Kalashin Kash është bërë. Ajo është bërë sezon, do të thotë.
në në kurrë gusht edhe s'kishim mos. Mos gusht ose bëj shaka. Po më tim skuqta. Unë jam shumë i lirë ku flas me Bigin. Është kënaqësi që sonte edhe kam kënaqësi me gjithë zemër, me gjithë shpirt, të them falenderoj shumë nga zemra që më ftove. Dhe gjithë stafi të realizues të Radio Televizionit Ministrisht Kosovë dhe Maqedoni. Po kallashin kur të më bish mu këtu në emision. Të duash, ajo kishte dëshirë, po nuk kisha po nuk kam si pa prezantën tënde. Unë nuk kam kontakte, pa tjetër që dhe ta aftojmë Kalashin këtu, edhe të më tregon Kalashin se si ka po kretë këngtar të hit. Unë nuk e kuptoj këtë... Ajo nuk këndon aqë mirë sa këndon këngtar, po nëse nga videoklipa e paraqitet, bëhet hit. Më beson e diçka, dhe të them, po ta marri pa kohën më shumë, kur bëra këngë me shumë njerëz dhe më të mesme, të pejen, kërkush asë nuk ma, asë like, asë ku gjëjic, kur bëra me Kalashin, o, kjo, kjo kështut, kjo kështut, Kalash, po duhet unë i duhet vetë. Nuk e kuptojësha, po unë personalisht flasë për mu. Unë duhet të shikoj mas pari familjen time, dhe thot, a janë pasër, po të shikoj. Dhe thot, ne shqiptarët jemi pak special njerëz, pëse nuk e gjikojmë gjdo kënd. Nuk është e imja për të gjikuar diken. Aty është zote që gjikon gjdo kënd. Ty mu, këton, unë kërëtësi që mu me mdalë klipi mirë, me një personaj që ka emër, që flitet për atë, dhe unë t'jemi sukseshëm dhe ajo t'jek sukseshëm. Po t'jemi sincer, po t'a bëjësha unë e klipin vetë, do t'a kisha gjithë milioni. Në më të jemi mirë njohës ndaj Kalashit. Pa tjetër, pa dyshim që po. Po, mos t'aru e dhe kompozitorin, edhe tekst shkullës në këndetarëm një njohëzur Ronela Jati, apo? Ronela Jati. Po, edhe ajo e ka bërë, e ka zbukuru, edhe Max Production në Bledin, janë kështë. Unë ne po afrojmë i fundit se sot kemi pa shumë një safir, nuk në premë tonë koha, të faleminderit shumë, para se ta mbylli, më thuj, këmë digju se je shumë kuman. Pa tjetër, pa dëshymë. Nuk kam dëshirë të flasë atë, pasi unë nuk zdoa të përqeshi asë, të them me emra, apo jo, asë Labino Tahirin, asë Meden, asë Kaskend, po unë nuk e zoj për të male, në e zoj shumë për të male që publikojnë ato gjëra. Në gjdo humanitet do të bëtë fshetës. A kupton, edhe unë t'i e pave dishka ma herët. Po, për pikë një shkërate. Po, edhe familia ime, nëna ime, se unë s'kam babë, do të më ka dek baba shumë i ri, e kam rritu familjen time të vlaun, motrën, nga burte mija, dhe mamin, dhe gjyshin, babë gjyshin, të këti bajtë. Êshtë një fjallë popullore, dora që jep nuk fahet kur. Kur familia ime jep, qaq japim, unë japim shumë, dhe kur për jet, jo vetëm këtu, po më ka ndollë raste që edhe Kashmir, edhe Pakistanes që kam dëgjuar njëzë, në Zvicër që edhe kam dhonë se kam njohëtur. Atën dhe kam dhonë, po nuk është mirë të flitet, të qitet video, ja kam borë, ja se kam borë, nëse nuk donë zote eto. Prandaj, ishte knaqësia që imja, unë personalisht nga zemra, dhe mos aroni që kusë të ndëruar që dhe të ashini se shpeti një kam shumë të mire unë dhe Bigi, përmëtaj. U kërë! Më të mërëse prano Bigi se... Pa tjetër, unë si e kom njëse emisionin, shtë emision njëmë të po ka një duhet. A ka dikur shtut me na... Po na prej, lirik, dishe lirik i na prej ti. Falim deri qëmë, Labinat. Pra të lishikus të ndërruar, kjo është e tëra që e pregatitëm sot për ju, shpresoj si jeni knaq me muzik, me loja, me shakat tona, ju ndërsa vazhdoni të ndjekni televizionin 21, ne shifemi javës tjetër, me misafir ndryshëm, me atmosfer ndryshëm, edhe këm një surpriz, nuk do të apërmendi, po në ndjekni. Shifemi javës tjetër.